Nis pak me një deklarat të fundit të Aleksandr Vučić që më tërhoj që i vëmëndje të pak të në mua, thot nuk mendoj se mund të ndodha zgjë me një shtator, por kjo është çështje kohe sepse riregjistrimi që ata synojnë të kryejnë zgjat 2 muaj. Ndërsa përsa i përket dhënjes së dokumenteve mund të ketë tension dhe me një shtator nëse nuk pranojnë që serbët me dokumente personale serbe të mund të shkojnë në shtëpitë e tyre në Kosovë dhe nga atje të hyjnë në Serbinë qendrore. Alma, duket sikur nuk do shtyhet. Me një shtator do hyjë në fuqi. Unë mendoj që ka ndodhur një kompromis dhe është një zhvillim i vogël, pozitiv. Por realisht në këtë çështje në targave dhe dokumenteve është më e rëndësishmi, sepse ashtu si kurse u raportua edhe në media, duket se ka një kompromis që Serbia nuk do të prodhoj më dokumenta, targa RKS, që janë tërsisht ilegale sepse prodhohen në emër të dikurshëm të Serbisë, në emër të komunave të dikurshme. Nëse ju kujtohet, është pak a shumë zhvendosja administratës serbe pas luftës, që ishte zhvendosja e gjykatave, prodhonin vendime në emër të Kosovës, ta zëm, komuna e Mitrovicës ishte zhvendosur në një qytet në Serbi, apo këtë komunave të tjera. Tashmë, gjykata, do më thënë, më nuk prodhojnë dhe vendimet, ajo ka qenë situatë jashtëzakonisht më komplikuar, por kanë vazhduar të prodhojnë targa në emër të këtyre komunave pra të Serbisë. Kështu që në qofë është arritur që Serbia nuk do të prodhoj më këto dhe makinat e serbëve të Kosovës nuk do të regjistrohen me ato targa, por do të marrin targat e Republikës së Kosovës, kjo është një arritje. Ndërsa, një kompromis që ka bërë Serbia, që realisht do më thonë do duhet ishte respektuar kjo para 11 vitësh, kur është bërë marveshja. Ndërsa, mbulimi i targave të makinave për qytetarët serbë, si që bënë Serbia për qytetarët e Kosovës, kur kalojnë teritorin e Serbisë, që është një vendim goxha absurd, por kompromisi për të... Do të vazhdoj. Duket se do të vazhdoj, duket si kur edhe pala e Kosovës ka lëshuar pe, dhe nuk është një qështje për hirtë të zvërtetës shumë fundamentale, krasuar me këtë të parë. Por, Alma, po këtu, prapë sot duke ju referuar një intervistë të zotit Kurti, thotë, unë jam gati të shtrëngoj duart me Aleksandr Vučić, nëse Serbia pranon të heqë dorë nga kontrollet kufitare në të ardhmen, atëherë ne do të bëjmë të njëjtën gjë, atëherë një shtatori do të ishte pa rregulla të reja. Pra kjo do të thotë që asnjëra palë të mos mbuloj targat e tjera, pra të kenë të njëjtat... Do të ishte një situatë normale, sepse ajo çfarë ndodh është një situatë jo normale, Kosova nuk e ka aplikuar të gjë për 11 vitësh kur është bërë marrëveshja, ndërsa Serbia e ka aplikuar. Kosova kërkon reciprocitet. Deklarata e zotit Kurti është, si thua, duhet lexuar në dy mënyra. Nëse Serbia vendos pra ta zbatojë reciprocitetin ose të heqë dorë fare nga ajo praktikë absurde e mbulimit të targave që ndodh nuk askund, që nën kupton njohjen reciproke të dy shteteve, por jo njohje diplomatike, por njohje në praktikë, atëherë padyshim se do të ishte një kompromis. Për sa i përket shtrëngimit të duarve, duket se ka një evolim të fjalorit të kryeministrit Kurti, edhe në lidhje me dialogun me Serbinë dhe me presidentin e Serbisë, takimet e tjerë e tjerë, duket se presionin ndërkombëtar ka bërë punën e vetë, sepse dikur këdo që takohej me ta i konsideronte tradhtar. Kështu që ka përparim edhe në këtë aspekt, për sa i përket diskursit. E ka kuptuar që qeverisja është ndryshe nga qenia e opozitës. Besoj që e ka ditur, por ajo i ka shërbyer për të ardhur në pushtet. Zoti Arifi, si hyn shqiptarët e Luginës së Preshevës dhe dalin nga Kosova? Si trajtoheni, se duket se jeni lënë pak sa si jetim. Vetë, për mua është pak të farës debati, për arsye se për mua nuk është më rëndësi fare si trajtohemi në aspektin formalo-byrokratik në përmjet targava apo në përmjet dokumentacionet. Për mua është shumë më rëndësi të definojmë fjallën në reciprocitet. Për mua personalisht reciprociteti nuk fillon tek target apo edhe tek formalitetet qera byrokratike. Për mua në esens fillon reciprociteti në drejtet e njeriut, në lirin e njeriut, në zhvillimin dhe perspektivin për jetë, për kualitet edhe në jetë të njeriut edhe në këtë kontekst, që ofë që pra inkuadrojmë këtë definicion në kontekstin e marrëdhënieve Kosovë,
Serbi dhe me mediator Bruxelles për mua është një farsë debati i cili është artificial i ndërtuar, i fryuar edhe i cili për ta sqaruar pak se në emër të kësaj të dinjitetit, të drejtave të barabarta të gjithë qytetarëve, të paktën këto janë argumenta që jepen nga të dyja palët, nuk është se merren me targat specifikisht, por jo, specifikisht mirë me targa dhe me dokumentacione. Çka nuk mirëmi në këtë debat, edhe për mu këtu faj më kryesore ka Bashkimi Evropian i cili ka ullë nivelin e debatit në stilin e saj të tekniko-byrokratiko formalitete, është çështja për shembull e pasivizimit të shqiptarëve në lëvizjen të Preshevës. Pra për mu reciprocitet do të ishte, në qoftë se do të pasivizojshim serbët në veri të Kosovës. Për mua reciprocitet do të ishte qoftë qeveria kishte kërkuar asociacion edhe për shqiptarët në luginë të Preshevës. Për mua reciprocitet do të ishte në qoftë se janë ndalojshmi serbët në veri të Kosovës të përdorin simbolet kombëtare të tyre, ashtu si që kemi dhe ne të ndaluar, apo për mua reciprocitet do të ishte të kemi vendet e rezervuara si deputet në parlamentin e Serbisë, ashtu si që kanë të rezervuar serbët edhe në parlamentin e Kosovës. Për mua këto janë reciprocitete, edhe sidomos një, për mua reciprocitet do të ishte gjithashtu edhe të kishim të njëjtit investime nga qeveria Kosovës në luginë të Preshevës, ashtu si që kemi në nga Serbia në veri të Kosovës, edhe kjo është reciprocitet. Për mua, janë disa dështakë të cilët fillojnë pikë së pari në Tiranë, janë totalisht dështues në politikët e saj të jashme në drejtim të minoritetit, domethënë të nerë të komësisë shqiptare si minoritet në Serbi, ndaj Kosovës, gjithashtu. Nuk ka kur një farë strategji aty, përveç se më të rëheqë dhe më konfola të një fjallë, Edi Rama ka qenë në një heshtri, 3 vite në radhë të ka qenë qështë të tek debati ndryshimit të kulturëve, është tani i heshtur gjithashtu për po vjen qështë të shqiptarët në luginë të Preshevës që po pasivizohen, ne imi duke pasivizuar që 11 vite, e këtu nuk flasën e për trajtim në kufi, unë e flasë këtu për pasivizim të adresës, për marjen e drejtës në pas dokumentacion, për marjen e drejtës në votuar, për majnë e drejtës në pas pronë në këtë shtetë, e tjera, tjera. Pra, e thash edhe njëherë, dhe që aty përdu me përfundu, për mua këtë debat rrët targëve, edhe rrët formalitetet tjera, është për mua në nëshme. E kuptaj. Pa tjetër që Zoti Arifi ka të drejtë, sepse nuk ka asimetri, përsa i përket drejtave politike, jo të drejtave të njerëzit, spaku në legjislacion, besoj, sepse e di që në praktik të drejtat e njeriut, por edhe ndoshta të drejtat politike, sepse kam parasysh çështjen e adresave, pengesave të mëdha administrative, politikave ekonomike e tjerë, më thënë Serbia sillet shumë keq krahasuar me atë se si do duhet ta trajtonte një minoritet, kurse për sa i përket të drejtave politike, natyrisht që serbët e Kosovës janë shumë më të privilegjuar, për atë që gëzojnë me kushtetutën e Kosovës dhe me të gjitha ligjet, kështu që këtu nuk bëhet fjalë fare për reciprocitet. Që në bisedimet e Vjenës është vendosur që çështja e luginës Preshevës dhe drejtave tyre politike nuk do të jetë pjesë e dialogut, asatëherë, e negociatave. Dhe në fakt është lënë ashtu. Por kjo nuk ju mohon kurse si të drejtën shqiptarëve të luginës së Preshevës që të kërkojnë dhe jo vetëm atyre në fakt, edhe kudo ku janë minoritetet. Madje mund të them se kam pasur rastin që vetë të kuptoj se si Hungaria friksohej shumë nga modeli që ka zgjedhur Kosova në kushtetutën e saj për të drejtat politike që ju e ndhën minoriteteve dhe veçanërisht serbëve, sepse kishte minoritete që kërkonin të njëjta të drejta politike. Do më thënë, është një model që ka friksuar disa shtete. Nuk është bërë pjesë e dialogut, po nuk i ndalon njëri që të kërkojnë të njëjta të drejta. Pa dyshim, thash kanë të drejtë, tërsisht që në mënyrë të vazhdueshme të kërkojnë më shumë të drejta politike, sidomos shqiptarët e luginës së Preshevës, dhe në mënyrë shumë të drejtë dhe të arsyeshme ata kërkojnë që sako që bisedohet në dialogun Kosovë-Serbi, zëri tyre të dëgjohet dhe në këtë rast të përfaqësohet nga Kryeministri i Kosovës ose nga Republika e Kosovës. Por, fatkesisht, bashkësia ndërkombëtare e ka përjashtuar problemin e luginës së Preshevës nga negociatat Kosovë-Serbi. Ndoshta për
arsye strategjike, të lehtësimit e të tjerë, por kjo nuk do të thotë që të drejtat nuk duhet kërkohen dhe janë argumenti më i fuqishëm në fakt që do duhet të ballafaqohej presidenti i Serbisë dhe vetë politika serbe për mënyrën se si ata i trajtojnë minoritetet. Dhe sot kemi një diskurs goxha negativ të presidentit të Serbisë në lidhje me atë se si trajtohen serbët në Kosovë, që kryesisht janë të sajuara. Po, ja, vetëm pak, ju a japun fjallën, zotë Ajti. Po, vetëm ta mbaroj argumentimin. Dhe harron krejtësisht se si ai trajtojnë minoritetet në shtëpinë e vetë. Nuk ja tregon njëri antë se si trajtojnë. Asnjë nga faktori se vërtet janë përjashtuar nga tryeza e bisedimeve, por i ndalon njëri që kur takojnë përfaqësues të Shteteve të Bashkuara, të Bashkimit Evropian, të gjithë zyrtarët shqiptar, kishin drejtimin ose bëhet të ngrejmë shqetësimin e pasivizimit adresave? Do duhet të ngrinin fuqishëm në të gjitha takimet, mënyrën se si Serbia i trajton pra minoritetet, sa herë Serbia hap gojën për të folur për minoritetet, për të kërkuar asociacion të komunave serbe, dhe ky do të ishte argumenti më i fuqishëm edhe kundër Serbisë. Por thash, ata duhet vazhdojnë të bëjnë presion shqiptarët e Luginës së Preshevës në këtë drejtim, ndërsa politika shqiptare dhe politika e Kosovës patjetër që duhet. Unë nuk e di a e bëjnë këtë, por me siguri rezultatet tregojnë që nuk kanë qenë shumë të vendosur në lidhje me këto kërkesa. Zoti Arife, bashkoj edhe komentin tënd bashkë me përgjigjen e pyetjes time, si u ndihet kur pat përfaqësuesit e lartë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara që takojnë përfaqësues të minoritetit serb në Mitrovicën e Veriut? Nuk është para herë, unë nuk po çuditën, është diçka e zakonshme edhe e pritshme për arsye se Bashkimi Evropian apo dhe Shteti i Bashkuar shkojnë dhe vizitojnë me provit ata të thotë janë të faktorizuar. Ne nuk jemi të faktorizuar, politikën të thënë ka përdorur Serbia në veritë të Kosovës, e ka punë sot këtë ditë që në kontart të japim një fokus të veçantë të Veriut, edhe këtë është falë Beogradit, nuk është falë dukuj qetet apo të atyre dhe të atyre, po është falë Beogradit, që i ka faktorizuar vite me radhë, ka bërë rëndësishën e dialogit. A kanë kërkuar ndonjëherë faktori ndërkombëtar që merret me bisedimet ose me negociata, takime me faktorin politik shqiptar të Luginës Preshevës? Po, bashkoj bashkë, po, më fal, po. Edhe në anën tjetër pra, shohim një qeveri kosovare apo shqiptare e cila i ka defaktorizuar shqiptarët në Luginë të Preshevës, zdoja pak më herët e ceki që ne duhet të kërkojmë, ne nuk duhet të kërkojmë, ato duhet të jenë të garantuar. Drejtet e tona për jetë të lirë, drejtet e tona për të përdorë simbolet kombëtare, drejtet e tona për me mutën të zhvillojmë jetën në mënyrë kështu të siguruar në përbërjen tonë si minoritet më në aktivenit, duhet me qenë të garantuara dhe duhet me qenë të kërkura nga shteti Armioni, cili është Tirana edhe Shqipëria, por edhe në këtë kontekst pra dhe Kosova dhe drejtet e njëriut janë bazë për drejtet politike, ato e definojnë drejtën politike. E kështu që na kemi pasën drejta që njëzë vetë na kemi kërkuar, kemi munduar në format të ndryshme për shtypje, kur kujnë e heqë, ama bashkë i pojnë të na nuk e ka interesuar kja gjë, edhe sot unë nuk që ditë në që faktorin ndërkombëtar përdor standartet e dyfishta, në kalzojnë barën. Barën në kalzojnë që në qoftë se sërbët në vëjtë e Kosovës janë më të vlefshëm si njerëz, janë më të vlefshëm me posedu drejta ekskluzive si minoritet në renda Balkanit, që asë një minoritet qëtër nuk i ka, e ne imi më pak të vlefshëm. Atëherë spakut në tregoj në e qakje dhe Bashkimi Evropian se qështu është, kurse qeveria Kosovës edhe qeveria Shqipërisë në bajnë përgjegjësi totale për pasivizimin tonë, për largimin e 7.000 njerës nga adresë dhe tërën, për diskriminimin të përditshëm në përmjet forove të ndryshme të Serbisë me vite me radhë, me dekada tani, dhe këta e mbajnë për gjithësin, e kështu që edhe njëherë për jo referona të pytë në cjuaj, onë nuk që ditëm absolutisht që ndërkomtarët e kanë fokusin ma shumë në vëritë të Kosovës se tha në Luginë të Preshevës, për arsye se shteti tyre anë, pra Serbia dhe Beogradi, i ka faktorizuar dhe i faktorizuar në vazhdim.
Alma, kishte ndonjë mesazh takimi? Desha të korrigjoj pak veten kur po flisja për e kisha fjalën për Slovakinë në fakt, një shtet që nuk e ka njohur Kosovën, që shqetësohej për minoritetin hungarez, gabova, thënë lapsus lingua. Kishte ndonjë mesazh takimi i zhvilluar në Mitrovicën e Veriut me përfaqësuesit politik të serbëve të Kosovës nga zyrtarët e lartë europian dhe amerikan? Nuk ka zyrtar të lart europian apo amerikan apo përfaqësues të BE-s që nuk e dinë që serbët në veri të Mitrovicës, përfaqësuesit e tyre politik, në fakt kontrollohen tërësisht nga Beogradi. Ata mund t'i takonin në Prishtinën politike, zyrtare, në kryeqytet. Por tashmë është faktorizimi tyre, besoj që është bërë për këtë arsye, për faktorizimin e tyre. Kanë shkuar atje ku është problemi, ndoshta edhe për të parë vetë dhe për të biseduar dhe për të ulur tensionet, sepse ka një frikë nga një tensionim jo i zakonshëm i situatës, mos harrojmë që veriu është gjithmonë i tensionuar dhe gjithmonë mund të prishet status quo-ja. Fare lehtë, mjafton një veprim i vogël dhe serbët të organizohen, nuk janë serbë të thjeshtë, qytetarë të thjeshtë, janë njerëz të paguar nga Beogradi, ata që dalin, nxjerrin barrikada në rrugë. Por qeveria e Kosovës nuk ka përgjegjësi që nuk arrin të vëjnë nën kontroll element të tillë? Si përgjegjësi qeveria e Kosovës? Territori i Kosovës. Padyshim, ky është problemi. Kosova nuk arrin të shtrijë sovranitetin e saj në tërë territorin, dhe kjo ka ndodhur që pas luftës, dhe me thënë. Është histori e gjatë, as administrata OKB-s nuk ka arritur, as qeveria Kosovës, dhe fakt është që as bashkësia ndërkombëtare, e cila mban kontrollin, mban sigurinë, nuk arrin të qeverisë atje. Ka pasur zhvillime shumë të ngadalshme, por fakt është që Kosova nuk arrin të ushtrojë sovranitetin tërësisht në ato pjesë të Kosovës. Dhe ky është problemi. Ky është për këtë zhvillohet krejt dialogu, për këtë kërkohet një marrëveshje me Serbinë, natyrisht edhe për njohjen, por edhe për shtrirjen e sovranitetit dhe njohjen e tërë Kosovës si shtet sovran dhe i pavarë. Pra, ky është thelbi i problemit. Serbët që janë pjesë institucioneve të Kosovës, janë këta përfaqësuesi që janë kryetar komunash që paguhen nga institucionet e Kosovës, janë takuar besojon me të drejtë për të biseduar për shtensionimin e asaj pjese dhe jam e bindur që janë dërguar mesazhe të fuqishme nga ana e negociatorëve ndërkombëtar që nuk do të lejojnë tensionimin e mëtejshëm të situatës. Këtë e lexoj duke pasur parasysh edhe deklaratat e përfaqësuesit të NATO-s, e kreut të NATO-s dhe të komandantit të KFOR-it që shprehur ka thënë që nuk do të lejojmë vendosjen e barrikadave. Pra, un shoh se ka krahasuar më herët ka një mobilizim më të fuqishëm të KFOR-it për të mos lejuar deskalimin. Nga ana tjetër kanë vazhduar presioni mbi Beogradin, këtë herë besoj që është pak më i madh dhe prandaj po them që duket sikur Vučići është pajtuar, spaku me një pjesë të asaj çfarë kërkon qeveria e Kosovës, që është njohja mosprodhimi i targave. Ne kuptojmë. Është mjaftueshme kjo për qeverinë e Kosovës, për gjithë këtë energji që u shpenzua në 2 muaj, tensione, strese? Po, qeveria e Kosovës ka plotësisht të drejtë që të kërkoj shtrirjen e autoritetit të saj në tërë territorin, që të kërkoj reciprocitet. Dhe pasaj, mënyra se si e ka zgjedhur është pak, është për të diskutuar, ka pasur apo s'ka pasur koordinim të plot me bashkësinë ndërkombëtare, sepse në fund të fundit, pjesa veriore kontrollohet nga KFOR-i. Ata janë që e mbajnë sigurinë në Kosovë dhe çfarë do lloj problemi, pastaj trupat e KFOR-it duhet të veprojnë. Por sigurisht, nëse ka përparim, i gjithë ky dialog, që është tërësisht i pamjaftueshëm krahasuar me atë çfarë kërkon Kosova, që kërkon njohjen, ja vlen si thua që të ecën ndoshta me hapa shumë të vegjël përpara, por së paku drejt një pajtimi të vogël që mund të shërbejë ndoshta edhe si bazë për marrëveshjet më të rishme. Zoti Arifi, për të kthyer pak tek pasivizimi i adresave, por fillimisht jeni të kënaqur me faktin se siç e bëri të ditur Vučić, në fakt edhe Lugina e Preshevës ishte në 6 pikat e vendosura në tryezën e bisedimeve së fundmi në Bruksel, dhe keni biseduar me autoritetet qoftë Shqipërisë, qoftë Kosovës për çështjen e pasivizimit?
Adon, unë janë njëherë, mes kësaj që në gjova dhe i tash njëherë të thamë, për mua është farz e gjithë muhabeti, për arsye se unë nuk e kuptoj a janë të ditën apo jo që e njëjta situatë mujtë të kryohet për 15 minuta në login të presherës që shpe kryojnë sërbet në vëjtë o Kosovë, nësë që më të ditën bashmirë a janë të qarë të gjithë, në Prishtinë, apo në Tiranë, apo të ju në studio, apo në dëgjust, ne e keni të njëjtën mundësi, nuk është shumë problemi organizuar do traktora, do kamiona, do whatever, me bloku rruga, autostrada, e tjera, tjera. Kuptoni, për mua është farz në fërën për target. Shka mas targave? Hadë që target përftimojnë me parin shtatorë, që përftimojnë me dokumentacionin ka dusë, në përpika kopitare dhe këtë përftimoj. Shka vjen pas targave dhe shka vjen pas dokumentacionin pas taj? Shka është ajo logika? Shka është plasmi për emblemat në për produktet posovarën apo serbe, edhe reciprocitet, në reciprocitet edhe në smoki, edhe në kos, edhe në tomel, edhe në... është nonsense. Ose unë nuk jam të pashmirë për Shiko, gjdo arritje, zotë Arifi, gjdo arritje sa do e vogël nuk është nonsens, në një problem shumë të madhë. Nëse nuk t'i ndërë, pëtjetër. Në përmjet targave, nuk pa marrëveshje, paqësorëve, edhe njohje reciproke, vetëm se të pranon t'y e targën atë dokumentacionin. Edhe unë me ndërit, që kjo është një qasje, në nuk sjellë një fardupie, jo kini shembulin e Gjermanijës dhe të DDR-it, e cila ka qenë në 40 vite, pravësisht, dara nga njëre tjetra, edhe aty kanë filluar me targa, me kërë bishka, edhe petës kanë mutën në bërë një mërveshën, në mërveshët, dhe e sa nuk kara atë në Unionin Sovjetik, kështu që për mua këto janë no sense. E kuptajt. Në kontekstin e pyqës e juaj, për mua, unë jam që ditë paka shumë momentin kërë pash që ne e një pjesë e diskutimit apo 6 pikëve të cëllet pash të publikuar nga qeveria, edhe mua për mdo këtë paka shumë është një ad hoc situatë, pasi që në takimin në Washington me Blinken, edhe prezidentja, edhe kryeministri e kanë marrë qartë signalin që aspiracioni është një gjë që nuk diskutohet ama bash hiç fare. Pra ata e kanë marrë si obligim nga Washingtoni për të dakorduar për aspiracionin, por për këtë gjë nuk ka diskutim. E tash me muaj, me javë, ne kemi qeverinë Kurti dytë tash në qeveri. Unë më herët asë njëherë nuk e këmë dëgjuar asë qeverien, asë apo edhe vetë vendosjen, dhe drejtim të atërë të reciprocitetit do të jetë edhe për shqiptarë të luginës e për shqeves, dhe unë kam shumë befasuar. Për mua i përgjët më shumë asaj që në një moment të caktuar, kër është bërë gjithë kjo shtypje nga jashtë, hajde të hudhmi edhe në taborin që është në shqiptarëve e kuptaj. Pritshmërit e profesuesve të luginës në fund fare, komentin e fundit Alma. Pritshmërit e tyre janë shumë të larta, sepse është vërtet që kryeministri Kurti e ka pasur një nga prioritetet, do me thënë reciprocitetin e të drejtave dhe me luginën e Preshevës, kështu që naturisht janë pritshmërit e larta, por realiteti është tjetër për hirë të së vërtetës, sepse dhe ajë po shkon paka shumë në rrugën e kryeministrave të tjerë, që në një farë mënyrë nuk janë lejuar që ta bëjnë atë pjesë të dialogut. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Pse po formi, pra, pse po bojnë politikë, pse po jetojnë, pse po mundohemi me bokesh e diqka mire që dhe është keqë. Atyre, këtë pytje du t'ja drejtosh atyre dhe sajnë. Du t'a bisedosh me Zotin Kurti këtë gjë. Faleminderit shumë, Shqipërim Arifi, faleminderit shumë, Alma që ishe me ne. Po janë votus dhe publiku po janë atate cilët du me kryu shtypjen të politikanët, pra one për veti e komar një mësim shumë të malë nga këto politike të vitëve të fundit në qërë. Mësim është një ka qëtër zhgënjim, ka qëtër se unë e duftë, është një mësi. Falemderit shumë që ishe me ne. Alma, falemderit.